Për të gjithë ju miq të pasdites, së ndodhemi në shkollën e Xhmedin Igja. Kemi ardhur për të parë se si zhvillohet mësimi në disa prej programeve që ofrohen këtu. Për më tepër, na ndiqni. Klasa e dizajnit ishte e para që ndaluam. Me lapsa në duar duke krijuar mrekulli artistike që janë ndër elementet më të rëndësishme të paraqitjes së jashtme. Veshje të ndryshme të imagjinuara deri në detajin e fundit për një dukje në hap me trendet. Si çdo profesion tjetër, të përcjellësh tek dikush talentin është sfiduese. Mbi këtë dhe interesimin e të rinjve për dizajnin foli profesoresha Hana Bakalli. Mësimin e zhvillojmë në mënyra të ndryshme, varet prej lëndës edhe natyra lëndës cila është. Për shembull, historinë e kostumeve, shpjegojmë simin, bëjmë skica rreth asaj veshje, edhe bëjmë edhe skica dhe të shtëpije, për shembull, ju japim i bo një veshje me inspirimin e asaj kohe që kemi spjegu. Deri tani, drejtimi dizajnit i buën 8 vite, që nga fillimi, të më thonë kemi pas një numër vitet një par me pak, mirë po shiet interesimi vjet për vjet që nxonë sa ka ma shumë, janë nxonë sa ma të sukseshëm, nxonë sa me sukses ma të mirë, talenta ma shumë. Kështu që ju kisha sugjeru gjitha tëre që kanë talentin, muin me ardhe dhe mi gjithë veten, mjaft mirë në këtë drejtim, se për thonë që kushtet, shkolla i siguron mjaft shumë, krasim me fillimi që shkemi fillu. Rina thot se dizajni e përmbush atë dhe mendon ta ketë prioritet edhe në të ardhmen. Këtë drejtim e kom zgjedhë sepse më ka pëlqy edhe mendoj që është drejtim atraktiv, ku mendoj që edhe muj me kontribun të ardhmen, pse jo. Këtë drejtim kom i vazhdu, dizajni modës kërkon punë ma shumë, nuk më përpëndojmë vetëm më shkollë të mesme, pra kërkon përvoj ma të madhe më marë aftësi. Qka të pëlqen ma shumë dhe ty për dizajnin? Qka që lejnë ty ma shumë për shpirë? Qka? Përveç fakti që më pëlqen me bo skica edhe me kryu veshje, ajo, edhe modelimet, kryimet, shtëtnim. Shkolla neve nga ka mundësu me punë praktike, do më thonë ka bo marrë veshje me biznesin private, ku nga kryim tash punën praktike, e kryim dy herë një javë, ku neve nga ndyma shumë, sepse ne aftësojmë ma shumë, përveç se mësojmë këtu, në shkollë, do më thonë edhe në punë praktike. Kaluam në një tjetër ambient kreativ, aty ku gjithë shka lidhet rreth teknologjisë. Nxënësit e informatikës i gjetëm para kompjutereve duke u udhëzuar nga profesori tyre Kasriot Haxhiu. Ai thotë se kushtet i kanë të mira dhe se interesimi nxënësve është i kënaqshëm. Po më së mori zhvillohet mirë kombinuar, pa arsye se e ka pjesën hyrëse që ta gjatë 5 minuta. Kjo është lidhet me pjesën e thermin e njësisë e mësimore, punët e cilën bëhet disa studi mendimi është i bëndëzën nga njësia kaluar, pas të shtjelohet tema në njërë të kombinune, varsisht për njësisë mësimore, në kabinet, kryesisht në aspektin teorik, është edhe në aspektin praktik që zhvillohet njësia mësimore, dhe në fund në disa rrufe e pice që përfundën procesin e një orë mësimore. A keni mjaftushëm pajisje për me zhvillu jo një orë që shduat? Po, për momentin se i për këtë teknologjisë informative kemi, mirë për jo dini që evolucioni teknologjisë informative është gjithë një mësipër dhe gjithë mund ka nevojë për donacione të reja. Kompjuterat e cilat janë për momentin i plesojmë njërë të knesh me kushtet. Prirjet për teknologji e kanë shtyrë orgesin drejt informatikës. Zgjodha drejtimin e informatikës sepse më duk një mundësi e mirë për me njohë teknologjinë sa ma shumë pasi që e dim që teknologjia gjithë dit është duke u zhvilluar dhe thash pëse mos të aprovoj. Kam prirë shumë, mendoj që kam prirë në teknologji. Vetëm ca hapa me largë, ndodhet një tjetër drejtim. Arkitektura apo arti në të cilin ne zgjedhim të jetojmë.
rëndësin që ka e din edhe nxënësit e profesorët të shkollës Nexhmedin Igja. Andaj, për të zhvilluar këtë lëndë, ata kanë metodat të ndryshme kreative. Si vjet me klasën e 10-të në shkollën tonë ka fillu më përdor kurikula bërtham, që ka qenë e re për ne, po me këtë metodë të re na e kemi plotësu klasën e 10-të me plan programe, që jëmë shumë e lumtur për këte. Këto gjitha janë të shoqërume me teknikat e ndryshme që i përkasin mësim dhënjes e mësim dhënjes. Në bas ligjëratave, bohen punimet, edhe nxënësit kryesisht çdo mësim që e bojnë e rezultojnë me maketa. Te na konkretisht në drejtimin arkitekturës, ku unë ligjëroj, mbasi që miret ligjërata për projektet, ma ne vazhdohet me maketa, me lanë profesionale, tu vinë nxënës të cilët jënë plenë për profesione, gjenë vetën, edhe ka punëtorë shumë të ndajnë këtë drejtim. Jemi të knaqën, kryesisht jemi të knaqën. Unë e kam gjithë dërtimin e arkitekturës pasi që gjithmonë më kanë tërheqë vizatime teknike si dhe dizajnimi dërtesave i hapsirave. Po ashtu, arkitektura është një dërtim shumë kreativ, i cili më ka shty që me gjithë vetën e ma shumë në këtë profesion. A me ndonë që kime vazhdu ma tu t'jemi o shtru këtë atë? Ka bindë këtu kërë kjo orë që kime bo një arkitekt të ndashtë në tarme? Po, synimi jam është që mi vazhdu studimet më të tjeshme dhe me ushtru profesionin në Talmen. Si e zhvilloni këtu jo procesin mësimor, si e keni bashkëpunimi me mësim dhënës? Procesin mësimor këtu është shumë i kënaqshëm edhe me profesorat jemi mirë. Gjithë janë profesionale dhe krejt me njëri që kemi marrë për tyne jemi mësit përgatitur për me vazhdu studimet e darta. Makineria është një tjetër ambient ku të interesuarit mund të zhvilloj në praktik aftësit e tyre për të cilat tregon më tepër profesori Blerim Halilaj. Kjo hapsirë këtu, kjo kabinet i shkollës këtu, është një kabinet që shfrytëzohet kryesisht për profileve të makinerisë, kryesisht gravitojnë nxënës që në komunikacion rrugor dhe në automekanik. Është një, me thonë, urë lidhëse e nxënësve që je bënd të mundshme me kriju një shprehi të praktikës, fillojnë bazat këto, mas ne vazhdojnë se shkolla ka synim vazhdimisht me rritnumin e nxënësve që kryjnë praktikë në vendin e punës, e këto e fritojnë një bazë, një shprehi të praktikës, që ata në vendin e punës me kalzu rezultat dhe sukses. Ambiente plot inspirim, e nxënës të apasionuar pas drejtimeve të tyre. Shkoni gjithmonë pas ëndrave tuaja, pasi kjo është e vetmja rrugë drejt të ardhmes. Ky ishte mesazhi që morëm nga të rinjtë dhe të rejat e shkollës Nexhmedin Igja.